Dhe për të gjitha këto informacione që sapo tham dhe enigmat që rrethojnë deklaratat kërcënuese të Vučićit, apo edhe zhvillimet të nxehta të fundit, ne tani do të bisedojmë me ekspertin e sigurisë dhe ish inspektorin e shërbimit sekret në Kosovë, Shkëlzen Sopiani. Zoti Sopiani, ju përshëndes. Përshëndetje. Atëherë, paralajmërimet e shpeshta të Vučićit, të cilat gjithmonë nisin me një paralajmërim se orët në vijim do të kemi një bombë deklaratë, por sipas jush, çfarë presim nesër nëse Vučić i qëndron po të njëjtit parim për kërcënime në adresë të popullit serb? Si që kemi padhe ma herët, gjithmonë para disa ngjarjeve që janë më rëndësi me tekst veçantë për Republikën e Kosovës, si që po në këtë ditë, ngritja e nivelit të prezencës Republikës Kosovës në Asamblejën e Përgjithshme të NATO-s, po ashtu edhe zhvillimet rreth antarësimit në Këshillin e Evropës, këto gjithmonë kanë nxitë reagime të shtuara të Vučić dhe të aktorëve për rreth Vučić në Serbi. Pra, unë e shoh këtë si një diçka që po bëhet e zakonshme kohëve të fundit dhe kryesisht për konsum të brendshëm, po sidoqoftë edhe për arsye se na po e shohim e kemi dëgjuar këtë projektin e botës sërbe. Po e shohim që projekti botës sërbe ka filluar me i korë frytet e para në Maltëzi dhe në Bosnjë, po me tekst veçanë Maltëzi, ku probabiliteti suksesit është shumë më i madh se sa në Republikën e Kosovës dhe këtë për arsyet vetme të homogenitetit të popullsisë nga aspekti etnik, që është në Republikën e Kosovës, mirë po nuk është i njëjti homogenitet në Azan në Malin e Zi apo në Bosnjë dhe Hercegovinë. Edhe mbi këtë vazh, na po e shohim me pamë edhe votën e Malit Zi dje në Këshillin e Evropës, në Komisionin Parlamentar në të Këshillit Evropës, që ishte kundër dhe përfaqësuesja e cila e përfaqëson një parti politike që krye këput i proklamon politikat pro-ruse dhe pro-sërbe në Malin e Zi, përkundër faktit që Mali i Zi është një vetëse një antar i NATO-s. Pra, agjenda e botës sërbe është ka zhvillohet realisht në teren në Malin e Zi, mirë po, vëmendja përmbahet në Republikën e Kosovës, ndoshta kjo është edhe një lloj e vetë Vučić që atje të arrijë sa më shumë heshtje duke e mbajtë vëmendjen ndaj Republikës së Kosovës, edhe pse probabiliteti i kësaj që ka po thetë Vučić për me ndodhur në Republikën e Kosovës është minimal. Sepse, mos të harrojmë, kemi një balancë ke tjetër të forcave në krahasim me më herët që kemi pasë, po edhe faktin që në pjesën veriore, e pjesën më sensitive që ka qenë e Republikës Kosovës, situata në pjesë është shumë ndryshe se sa që ka qenë ta zonë vitin e kalume, mos tam vitin më herë. Sepse kemi prezent shumë atë madhe të policistë Republikës Kosovës, se kam fjallën për policistë Republikës Kosovës cilët i përgjigjen 100% zinxhirit komandus të Republikës Kosovës, e jo polis me uniform Republikës Kosovës, po që realisht kanë qenë të dirigjum dhe kanë qenë të betum të shërbejnë atyre strukturave që realisht kanë punu dhe kanë funksionu në kundrështim të rendit kushtetuz dhe dirigjor të Republikës Kosovës.